Dashri, është në radhë parë partia 33-eve, është vërtet një shansë për gjithë, është i parti që drejtohet në radhë parë 33-eve, të familje më të thjeshtat, shoqërisonë. Mbështetja për Lësinë rritet, sepse të gjithë e shohin që Lësia është shtylla kryesore e stabilitetit politik në vend, është një shtyllë kryesore e paqes sociale, e dialogut dhe bashkëpunimit. Ne nuk kemi forcë oportuniste që heri bëjmë qefi njëri tjetrit. Për ne të rinjt nuk janë një fasadë, për ne të rinjt janë e sotmja dhe ardhmja e Vlorës dhe e gjithë Shqipërisë. Dhe ne duam të japim një shtys më të fuqishme angazhimit tuaj dhe gjithë trinve, protagonizmit tuaj, në mënyrë që askush prej jush mos e shikoj të ardhmen e ti jashtë Vlorës dhe jashtë Shqipërisë.